Tetova dhe rethina dhe këtë vit mbanë rekordin me ditë më të ndotura apo ditëve ku koncentrimi i grinësave po më 10 ka qenë më i lartë se lejuara. Nga 165 ditë kaluara të këti viti në 131 ditë janë regjistruar grimca kancerogjene në ajer që të i kaloj normën e lejuar. Me këtë larkë pas vete se lenë qytetin e Kërqovës si qyteti i dytë me 73 ditë ndotura. Ashtu dhe si që ndronë në ve faqin e Ministrisë Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor, në interes të shëndetit njërzor gjatë tër vitit kalendarik nuk lejohet që të ketë më shumë se 35 ditë me ajër të ndotur. Të dielën e kaluar janë matur 54 mikrogram grimca për 1 metër kub në ajër, që është për 4 herë më shumë se norma e lejuar. Fatmirësisht, gjendja me ndotjen e ajrit në Tetovë është më e mirë në krahasim me muajin e njëjtë të vitit të kaluar. Gjatë muajit maj ka patur 18 ditë ndotura, apo është i kaluar kufiri i lejuar i koncentrimit të grimcave po më 10. Në ndërkohë, në krahasim me muajin maj të vitit 2015, gjendja këtë vit paraqitet pak më e mirë, pasi që vitin e kaluar i tër muaj i maj ka qenë ndotur. Krahasuar periudhën e njëjtë të këtij viti me atë të vitit të kaluar, rezulton se gjatë vitit 2015 deri në qershor ka patur 160 ditë me ajër të ndotur, kurse këtë vit 131 ditë. Ndryshe në ve faqin e Ministrisë së Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor është publikuar se grimcat po më 10 origjinën e kanë nga makineri dizel, nga termoelektranat, industritë e ndryshme dhe furat me dru. Ekspozimi ndaj ndotjes së ajrit është i lidhur me efekte të shumta ndaj shëndetit të njerëzit, përfshirë këtu nga çrregullimet të tipit më të lehtë si irritimi i syve, e deri te dëmtimi i mushkërive të bardha, astëm dhe bronhit, pastaj dëmtime në zemër, enat e gjakut dhe sistemi nervor, dhe të rasteve më të këqija edhe kancer.